Vllaznia u rikthye tek fitoria duke rimarrë vetëm kreun e kategorisë superiore pas javës së 6. Një gol i Eni Imamit në fillimin e pjesës së dytë ishte i mjaftueshëm për Shkodranët për të thyer bylisin dhe për të ngjitur në kuotën e 13 pikëve. Ishte një vllaznim kërkues ajo që zbriti në fushën e Loro Boriçit, edhe pse në stol mungoi trajneri Bërdariç, i cili ndoqi këtë sfidë nga shtëpia për shkak të një problemi shëndetësor. Vllaznia pati dy mundësi të mira edhe në pjesën e parë me Dungën dhe Herald Markun, që u ndal nga traversa, teksa ishte pranë realizimit të një goli spektakolar. Fraksioni i dytë shfaqi probleme, por rezultati u arrit të menaxhojë dhe Kuqe Blut mori një tre pikësh të rëndësishëm. Kur vjen mas një humje, siç erdhi ndeshja me Kuksin edhe erdhi brenda në shtëpi, janë shumë vlerë pikët. Edhe që në fillim të analizesh, është diskutuar kjo pjesë sepse nuk është shumë e rëndësishme në këtë pozicion si jemi ne edhe në kërkesat si ka skuadra. Nuk është shumë e rëndësishme loja për sa i përket mundësive si t'jepen fush, por shumë rëndësishme të merren pikët. Ka shikosh me vëmendje, patëm dy raste për me shënuar dhe me thellur rezultatin, ishin dy raste të cilat ndoshta qofshin 2-0 dhe mënyra se si funksionoi pjesa e dytë ishte atill se ne ndryshume rreshtim nga tre u kthyme me katër për me pas më tepër stabilitet në mesfush dhe të jemi më të prerë në lojën e kundërsulmit. Normalisht është dhe presioni i pikëve, ai që na bën më kthy më tepër është një presion futboll si e ndjejnë skuadrat e mëdha, jo ne. Ne kishim vlerësuar ndeshjen dhe sot kemi ardhur për fitore, jo për barazim. Siç e patë dhe ju vet, ndeshja ishte shumë e luftuar nga të dy anët. Ne patëm rastet tona, edhe Vllaznia përgëzoi për ndeshjen që boni sot. Ishte një ndeshje shumë e bukur nga të dyja palët, e hapur. Të dy ekipet kanë lojtarë cilësor brenda saj, lojtarë teknik që qarkullojnë topin shumë mirë. Që një episod rasti golit dhe kjo bëri që ne ta humbshim ndeshjen sot. Eni Imami gjeti rrugën e rjetës në superiore pas 10 viteve duke i dhënë fitoren Vllaznisë përballë Ballshotëve. Ai shpreti kënaqur dhe shpreson të vazhdojë rrugën e suksesit me Kuqe Blut. Nuk e di, kisha besim Milos Makishtanilli dhe Adili para ndeshjes që do shënosh. Sigur që ishte gol 3 pikëshi. Vjen mirë që ndihmova skuadrën edhe uroj që të vazhdojmë kështu, duke qenë se ndeshjet janë afër. Ky kalendar kështu nuk ta jep mundësinë që të jesh 90 minuta në gjendje fizike shumë të mirë, pavarësisht se nuk e di, ndoshta ju e shihni më mirë nga lart, po për mendimin tim, okay, lodhje kishte, po jo në atë gjendje që thosh ishim zero. Ngjeshja e kampionatit ndikon tek çdo skuadër, por Vllaznia synon të ruaj ritmin dhe në mesjavë kërkon fitoren e Rrallës, këtë herë me Kastriotin në transfert. Duhet vlerësuar maksimalisht duke pa dhe rezultate si ka marrë ekipi Kastrioti gjatë këtyre javëve, është një ekip grintues, një ekip i cili luan futboll agresiv. Dhe ne duhet të përpiqemi të stabilizojmë një formacion që të përballoj më së miri anën psikologjike dhe të di të vlerësoj mirë kundërshtarin. Nuk duhet na bëj dëshira, duhet të jemi me kam tokë për sa i përket vendit të parë, nuk jam i gëzuar vetëm unë, është i gëzuar gjithë skuadra, por gjithsesi kur shkojmë në kampz me Kastriotin duhet të tregojmë se ne meritojmë vendin e parë. S'ka asnjë nesër të lehtë, gjitha janë ekipet janë aty. Uroj që të bëjmë paraqitje të mirë se kjo sot me Mobilisin edhe dalim me 3 pikë edhe në atë ndeshje.